Një banese vjetër e lagjes Stan të Durrësit është përfshirë papritmas nga një zjarri fuqishëm. Mësohet se ngjarja ka ndodhur rreth orës 11 të paradites dhe mendohet se shkak për zjarrin është bërë rrjedhja e një bombule gazi. Për fat të mirë, në banesë nuk ndodhej asnjë person në momentin e shpërthimit të zjarrit. Burimet bëjnë me dije se në banesën e shkrumbuar, një shtëpi e vjetër e kësaj lagjeje tradicionale të Durrësit, banonte një çift i moshuar. Mësohet se të parët që kanë lajmëruar repartin zjarfikës kanë qenë fqinjët. Ndonë se ndërhyre e repartit antizjar ishte e shpejt, tereni vështirë kodrinor dhe rrugicat e ngushtat e lagjës Stan solën vonesa prej disa minutash. Në ndim është thirrur me urgjens edhe një tjetër automjet zjarfikës i repartit të portit të Durrësit. Falë kësaj ndërhyreje u eliminua rreziku i përhapjes së zjarrit në përbaneset e tjera të cilat ndodheshin pranë, dhe në orën 12:30 minuta zjarri u vunë në kontroll. Burimet saktësojnë se gjatë operacionit antizjarr për arsye sigurie u krye evakuimi i banorëve të shtëpive pranë. Bumi i ndërtimeve me dhe pa leje, shtesave apo trafiku i rënduar e bëjnë shpeshherë tepër të vështirë punën e repartit zjarfikës. Automjetet e të cilave nuk e kanë gjithnjë të garantuar aksesin në për rrugët dhe rrugicat e Durrësit. Ky problem nuk një dallim nga periferia në qendër.